Allahu Ka ikur ajo kohë kur besimtarët musliman mbyllen brenda mureve, duke pritur e u përgatitur për festat fetare. Edhe pse është vigjilia e Kurban Bajramit, kosovarët vërshuan drejt bregdetit shqiptar. Disa thonë se do të festojnë duke qëndruar në plazh. Për Bajram. Për Bajram, a? Po. Sa ditë do rrinë apo thjesht? Drejt hanën. Në bërsh. Për? Për shime. Po për fest Bajramit a zorrini? Jo, po mbenoj do në rrinë më gjatë. I kemi planifikuar pushimet. Për Velipuj. Për pushime? Po, për pushime. Po festën e Bajramit, atë do ta festoni? Në Velipuj. Po shkojmë deri në Xhim. Për pushime? Për pushime. Po shkojmë Sfile. Për plazh. Shumë automjete e kaluan kufirin e Morinës, që në orët e para të kësaj të shtunë. Policia kufitare ngriti traun e doganës dhe operoi me procedurë të përshpejtuar, por pavarësisht kësaj, numri automjeteve ishte shumë i lartë dhe i papërballueshëm, jo vetëm në Morinë, por rradha automjetesh pati dhe përgjat rrugës së Kombit, e cila këtë 10 ditësh të gushtit po shënon rekordin e udhëtarëve.